Politikanët po nakthejnë në kohën e okupimit fashist bulgar. Kështu deklaroi kryetari i VMRO dëpëmënes Kristian Mickoski pas vizitës së delegacionit bulgar në vendin tonë. Sipas tij ato po promovojnë vlera jo europiane. Unë shoh se nën kryetari i Bullgarisë vazhdon me vlerat jo evropiane dhe mohimin e minoritetit maqedonas në Maqedoninë e Perinit dhe kjo nuk ka të bëjë realisht me vlerat evropiane që këta politikanë duhet të promovojnë. Përkundrazi, na kthejnë të kaluarën në kohën e pushtimit fashist bulgar gjatë luftës së dytë botërore këtu në Maqedoni. Në sakrificat e bëra nga populli i Maqedonisë për të krijuar shtetin e tij demokratik dhe për të qenë në gjendje sot të jetojmë ata që jetojnë dhe për të hequr qafën një pushtues të tillë fashist bulgar si ai gjatë luftës së dytë botërore. Mickoski bëri thirrje komunitetit ndërkombëtar dhe Brukselit që të japin fund këtyre gjërave nga ana e Sofjes zyrtare, sepse këtu në Maqedoni, siç tha ai, nuk ka kujt i bëj apel sepse bëhet fjalë për politikanë jo kredibil, të cilët përveç krimit, korrupsionit, turpit nuk dinë të bëjnë asgjë tjetër. Nga këtu i bëj thirrje Bashkimit Evropian dhe Brukselit zyrtar që t'i japin fund këtyre synimeve fashiste dhe hegemoniste të fqinit ton lindor, të bëjnë presion dhe të mundësojnë që Maqedonia përfundimisht të nisë bisedimet. Ky popull e meriton këtë, sepse shumë herë në histori është tregua se qëndron krah për krah me vlerat evropiane. Kryetari Mickoski pas reagimeve për hapjen e klubit kulturor Vanche Mihajlov në manastir, tha që kryeministri Petkov gjëja e parë që duhet të bëj kur të kthehet në Sofje, është që të hapë së paku dy klube të këtilla në Blagoevgrad dhe Sandanski, për maqedonasit që jetojnë në Maqedoninë e Perinit. Kryeministri bulgar Kiril Petkov i shoqëruar nga zëvendës presidentja bulgare Iljana Jotova, ministrja jashtme Teodora Genchovska dhe ish-ministrja jashtme Ekaterina Zaharkieva, përfundjavë qëndruan për vizitë zyrtare në vendin tonë.